Kryeministri Ramush Haradinaj i ka komentuar pretendimet e disa personave që shihen në video incizim se kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka pranuar 200.000 euro fajde. Kreu i qeverisë tha se gjykata duhet ta japin vendimin final mbi vërtetësinë e kësaj afere. Kredibiliteti i deklaratave duhet më vërtetuar se është herë. Unë e di që ton kemi, si më thon, njerëz që na dojnë, njerëz që s'na dojnë. Po është herët me gjykuar në një deklaratë të tillë, ju them drejtën, se duhet një gjykata në instancë me e vërtetuar kredibilitetin e kësaj deklarate. Sa çndron, është vërtet asht. Në perëndim nuk gjykojnë kaq herët kërkon. Të ne është a priori, do më hëndë, të prej në teshët hala para, une këmë të pasë rastin me kalu në fërfëqeshe gjyqësore vetë. Pra të arsye dhe mendoj që dhere isha një gjukatë nuk e jep një verdikt të tjere të skandajt me konfirmu verdiktin. Gjukatë dhe jepin verdiktin e tijë, pra nuk kisha kudzu me bëshku. Në interesimin e gazetarëve, Kryeministri Haradinaj është përgjigjur edhe për takimin që do të mbajë në Berlin me kancelaren Angela Merkel. Tha se është një sukses i madh për Kosovën një takim i tillë, por bërit e ditur se nuk do të ndryshojë qëndrim për taksën. Ky është takim i parë bilateral në këtë rast e Kosovë-Gjermani është mendoj një sukses i madh i Kosovës me hyrje në agjendën e hartë të tillë. Vendimi për taksën është një vendim sovran i qeverisë vendit, nuk lidhet me bilateralen me një nga shtetet, është mas legjitime që ka marrë Kosova dhe lidhet me njohjen e Kosovës nga Serbia. Fa e në procesi këtë ndamë dhe s'du t'inderlidhim. Dërsa sa i përket liberalizimit e vizave, Kryeministri Haradinaj tha se vendimi nuk pritet të merret në qershor. Pra mendojmë që me qëndrimin e qeverisë gjermane, pra është një moment kthese. Jemi në proces të zbatimit, hyrja në gjendë është më rëndësi, ta shdur të koordinojmë hyrja në gjendë, ta shë kryesimin e Këshillit të Evropës e ka Rumania, për prej një koriku të merë Finlanda, nuk mendoj që në qërëshorë do të kemë vendimin, pra është heret me kohë, se jenë më pak se dy javë. Kryeministri Ramush Haradinaj komentoi edhe iniciativën e LDK-s dhe të vetëvendosjes për mocionin për rrëzimin e qeverisë, tha se ky është një proces legjitim.